në rast se ai vendos ta ekstradon personin e kërkuar në Kosovë ose jo, nga praktika e kaluar kemi pasur raste të ndryshme kur i njëjti shtet herë dikën e ekstradoi, herë nuk e ekstradoi, po ne siç po e dimë për të lëshuar një kërkes për mes Interpolit ne duhet gjithmonë të kontaktojmë për mes misionit të UNMIK-ut dhe tani më edhe personat e kërkuar kur arestohen të themi në shtetet e rajonit, gjithmonë është ajo procedura ekstradimit dhe në fund gjithmonë merret parasysh edhe vullneti i ministrit të drejtësisë dhe në rast se ai vendos ta ekstradon personin e kërkuar në Kosovë ose jo, nga praktika e kaluar kemi pasur raste të ndryshme kur i njëjti shtet herë dikën e ekstradoi, herë nuk e ekstradoi, pra është e paparashikueshme për arsye se kërkesat pasi që të arestohet dikush për të gjikuar apo për të hetuar më teje parashtrohen edhe nga Kosova edhe Serbia dhe sigurisht që gjykata i vlerëson të gjitha kërkesa dhe nëse ka bazë të arsyeshme dhe nëse ka kushte për ekstradim, atëherë gjykata vendos dhe sigurisht që në fund vullneti politik apo ministri i drejtësisë vendos në bazë të rekomandimit apo të gjykatës vendit në të cilit është arestuar. Pra në tribunalit të Hagës të themi janë gjykuar kryesisht peshqit e mëdhenj dhe sigurisht për të arestuar ndonjë person apo ndonjë presidenti do një shteti, për shembull siç ka qenë Miloševiqi, Ratko Mladić dhe të tjera, sigurisht që është dashur të përdoren edhe kanale diplomatike dhe presionet politike ndaj shtetit të caktuar me qëllim që ai shteti të bashkëpunon me institucionin dhe që i njëjti ta areston dhe t'ia dërzon Tribunalit të Hagës. Ne tani më dim që Tribunali i Hagës nga dhjetori i vitit 2017 më nuk ekziston dhe sigurisht që puna e tij tani më ka përfunduar. Ne tani më na ka mbetur që këto gjykatat vendore të merren me raste të cilat nuk ka arritur që t'i gjykon Tribunali i Hagës dhe sigurisht që asnjë institucion gjyqësor, qoftë vendor apo ndërkombëtar, nuk do të mund që t'i dënon të gjithë personat përgjegjës për krimet e luftës, për arsye se personat të cilat kanë bërë krimet e luftës ka qenë një numër sigurisht shumë i madh i atyre personave dhe me kalimin e kohës sigurisht që edhe qindra prej tyre tani më kanë ndruar jetë dhe procedurat penale nuk mund të iniciohen ndaj personave të cilat kanë ndekur.